Kosovë. Derisa kuvendi i Kosovës po vazhdonte seancën e së premtës së kaluar, para kuvendit, drejtues deputet e aktivist të tri partive opozitare vazhduan protestën e tyre me kërkesat për dorëheqjen e qeverisë së Kosovës dhe duke kundështuar zgjedhjen e Hashim Thaçit, president të Kosovës. Kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Visari Meri tha se nuk ju lejua të marrin pjesë në seancë të kuvendit pas përjashtimit të tyre të premten. Theksoi se nëse tentohet që të zgjedhet presidenti, atëherë forma e protestës do të ndryshoj. Nesër kemi vlerësuar që të mos shkojmë në këtë seancë dhe do të përgatitemi për seancën e radhës, në të cilën do të vazhdojmë protestën tonë, e veçanërisht për seancën në të cilën kjo qeveri e vjetër po do të kontrabandojë një ato që po e quajnë president të ri. Në rast se sot tentohet të kontrabandohet presidenti, atëherë natyrisht që forma jonë e protestës do të ndryshojë. Ndërsa në konferencën për media jashtë kuvendit të Kosovës, kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, i tha se opozita dyshon se deputetët e koalicionit qeveresës PDK dhe LDK po tentojnë ta trafikojnë zgjedhjen e presidentit. Hetohet një ide me trafiku votimin e presidentit, ashtu që kanë vepruën të kalumen, në një mënyrë që vërtet nuk i ka hije, as institucioneve të venit, por as kërkesave legjitime të qytetarëve nga ky shesh, sepse në këtë mënyrë ata po e thellojnë edhe matutje ato që veç ekziston si krizë politike në vend. Ndërsa kryetari Nismës për Kosovën Fatmir Limaj u shpreh se koalicioni i qeverisës po vazhdon të veprojnë me logjikën e regjimeve. Ky regjim po e thellon krizën me veprimet që tash kemi pa. Në mënyrë ilegale, të trafikuar, thirë kryesinë, që sa më shpejt bën zgjedhjen e presidentit dhe kështu ta thellë krizën. Ky parlament nuk ka më legjitimitet, jo për zgjedhur diçka, po s'ka legjitimitet asnjë minutë më të mbaj seanca. Vendi duhet të shkojë drejt zgjedhjeve të parakoshme. Me protestuesit gjatë ditës u panë edhe deputetët e tri subjekteve opozitare.